Kushtimisht nëse do të thoja se aksioni ta pastrojmë Kosovën gjatë 3 muaj për të larguar mbeturinat nga e gjithë Kosova, mbeturinat e hedhura në mënyrë ilegale, në një farë mënyre, me ironi, le ta themi, që është bërë edhe një tjetër lloj pastrimi që nga pas lufta e këndej në Kosovë, në gjitha qytetet e fshatrat e Kosovës. Është pastruar gati që komplet trashëgimia jonë arkitekturore e trashëguar nga e kaluara. Qoftë ajo tradicionale ndërtimit të shtëpive apo në përgjësit të ndërtesave, apo edhe një tjetër lloj arkitekture që shihet më tepër në të gjithë vendet e Evropës lindore, përfshirë edhe Ballkanin në tërsi. Pra, pse po ndodhë një fenomen i tillë, i ndryshimit të arkitekturës, i shkatrimit të së vjetrës për të zëvëndësuar më teren, ndonjëherë ndoshta me qëllim, ndonjëherë ndoshta nga pa informimi i mjaftueshëm, do të thoja. Por vrehet dhe po dëmtohet e kaluara jonë. Pse ndodh kjo gjë, çfarë duhet bërë dhe kush duhet ndërmarr masa? Për të do të flasim në studio dhe mua për këtë arsye në studio kam ftuar profesorin Arber Sadiku, një arkitekt që shpesh ka ngritur zërin kundër fenomeneve të tilla. Mirëserdhe profesor. Mirëseu gjithë. Trashëgimia jonë, në fakt ne mburëm me trashëgimin dhe shpeshherë kemi gojën plot për treguar se çfarë kemi trashëguar. Arkitekturë është edhe ajo që kemi trashëguar nga antika dhe arkitekturë ka pasur edhe në Ulpianën e lashtë, edhe në tjera hapësira që po zbulohen apo dalin në pa. Nëse ato i nxjerrim nga dheu dhe mburremi me to, këto që i kemi mbi dhe, pse kemi tendencë t'i shkatrojmë? Është vërtet dashur ti barazojnë nga rëndësia, por jo, trashëgimia. Çdo e mirë materiale ku bën pjesë edhe trashëgimia arkitekturore, trashëgimia kulturore përgjithsisht e ka vlerën e vet, pa marr parasysh se çfarë epoke i takon, kujt i takon, si etnitet, si trashëgimia është pjesë e pandashme shpirtërore e cila ka ndodhur në një territor të caktuar, territore dihet që gjithmonë për mos me hindë edhe në tema tjera, po në kuptimin e banushmërisë, ne edhim që territoret psojnë ndryshime, në një moment jeton dikush tjetër, në momentit tjetër mund tjetoj dikush tjetër mërënda një territorit saktum, gjithmonë njërës janë devizje, edhe ndikimi pushteteve edhe gjitha, po kjo në asë një mënyrë nuk jetë drejt, asë kujt që vjen pas një pushteti tjetër, ose pas një ndrimi i cili do qoftë aji, që të shkatëroj të kaluarën e cila ekziston në një hapsirë caktume, se kjo pastaj na sjell në një situatë ku krijojmë vende në cilat ne nuk njohim vetë vetën. Unë mendoj që në problemin kryesore kemi me, dhe më thonë, kjo sjellja jo e mirë ndaj trashëgimisë arkitekturore, po trashëgimisë në përgjithësi, se nuk mund themi që jemi sjellë më mirë dhe më muzikën, apo jemi sjellë, po mos futemi në tema tilla, se këtu shkojnë paka shumë paket, po përgjithsisht sjellja jonë jo e mirë me të kaluarën tonë na ka sjellë në një situatë që ne tash edhe nuk po dim se ka mund të jetë e ardhmja jonë, se është shumë e thjeshtë që për ditë rrugën e të ardhmës ti duhet ta kuptosh pikë parë të kaluarën mbi bazën e asaj të kaluame, gjithmonë të rezonon me rrethanat e kohës, të zgjedhësh rrugën për tutje. Ju pak e cekët edhe tek hyrja e emisionit që ne këtë që po përjetojmë sot me shkatërimin e arkitekturës të mas luftës dytë botërore deri në 80-tat, kur edhe merë fund paka shumë ai lloj zhvillimi, po e na ndodh para nesh për shkak se ajo arkitekturë është më prezente tek ne dhe po e shohim se si po shkatërohet, se ne nuk është se jemi sjellë edhe më mirë edhe me trashëgiminë para edhe me trashëgimin arkitekturore të azëm asajnë që e qënë vernakulare, si që e kemi Prizrenin, e dim se si ka kalu Prizrenin, e Gjakova, e Peja, kështu që kjo përmendimin të ma shumë ka të baj me qasjen thelpsore që e kemi si shoqëri ndaj të kalumës. Nuk ka të baj me një periud caktume që mund të lidhe me Jugoslavin, apo të lidhe një periud tjetër me Perandorin Otomane, se po të him më thella dhe arkitektura që ne e qënë tradicionale, aja me një farmyrë është me ndikime të thella të arkitekturës Otomane, sepse e gjemë në gjithë shtrirjen e Perandoris. Shumë e rëndësishme se kujt i takon ajo si periud kuptimin e administrimit, se arkitektura i takon njerëzve cilë jetojnë me te.
shumë më pak është e rëndësishme ky dimensioni ideologjik i arkitekturës, që ka të bëjë me kohën, cilën është ndërtuar dhe normalisht gjithkusht që ndërton tendencë ka që të shtrijë edhe ideologjinë e tij përmes arkitekturës, po ne nuk po flasim këtë rast për këtë dimension, ne po flasim vetëm për dimensionin njerëzor të arkitekturës. Njerëzit janë të lidhur me objektet të cilat i rrethojnë me vite, me dekada, me qindra vjet, me shekuj. Dhe nuk mundesh për një herë të zgjohesh me një mëngjes ku ti nuk e njeh lagjën tënde, nuk e njeh qytetin tënd, pastaj krijon edhe qytetar të tillë, cilë janë të hutum ashtu siç e ke hutum edhe qytetin, siç e ke hutum edhe arkitekturën, se këto njëna tjetrën e formsojnë, arkitektura formson njeriu, njeriu formson arkitekturën, janë pashmangshme këto ndërlidhje, domethënë këto dëme që ne i bëjmë arkitekturës, në një farë mënyrë ne i bëjmë dëm vetvetes, i bëjmë dëm qytetarit. Nuk po flas këtu në këndin e një arkitekti, absolutisht nuk kam marrë këtu për të folur si një arkitekt, po flas si një qytetar i rëndomt i cili e përjeton qytetin si diçka në cilën ai ka një të kalume. Absolutisht. Dhe mirë e theksuat ju, nuk është kjo tendencë vetëm ndaj arkitekturës apo objekteve me arkitekturë të ndërtuara gjatë epokës realizmit socialist, nëse e quajmë në këtë mënyrë, por edhe ato të stilit tradicional, po kështu ne kemi rrëfyer në mënyrë të vazhdueshme për Prizrenin, për shembull, për qendrën historike, por edhe ju e theksuat, hiç më mirë nuk janë edhe qytetet tjera që vazhdimisht për të prishë vjetën për ndërtu të rejen. A është kjo mungese hapsirës për të ndërtuar, apo ka diçka tjetër këtu? Shife, një gjë duhet të pranojnë. A mund të jetë arsuetim kjo? Nuk besoj që a mund të jetë arsuetim, po desha ta elaboroj pak më gjërë për mos për të kuptu gjithë, se është i pashmangshëm ndërhyrja e ko pas koshme në objekte. Objektet, arkitektura, nuk duhet tjetë një konzervim total i asaj se çka ka ndodhur në një moment caktuar. Arkitektura zhvillohet sikur se zhvillohet jeta, si zhvillohen njerëz, si zhvillohen rrethana, si zhvillohet ekonomia, si zhvillohen gjitha sende tjera. Në atë kuptim edhe zhvillimet e qyteteve do e mos duhet ta përcjellin këtë farë lloj zhvillimi, po kjo nuk do të thotë se ne ndërhyrjet tona duhet të jenë tilla për të shlyer këtë pjesën e memorjes kolektive, themi, në cilën identifikohet një qytet. Çka duhet them? Ekzistojnë mundësi, sidomos sot, çdo ditë më shumë me avancimin e teknologjisë, e cila ka impakt direkt tek arkitektura, ka mundësi që intervenimet të jenë tilla, të cilat të cilin konfort më të mirë mërënda hapsirës, se ne nuk mund të jetojmë me konforitetin e para 300 vjetëve. Natyrisht. Po, me intervenime tila mund të ketë të përmisohet cilësia ajrit, ngroja, humbja energjisë për cilën sot flitet ka shumë, po të mos humbet identiteti arkitekturor. Tek puna e ndërtesave e treja, nuk kemi pse ne të diskutojmë për ndërtime kaq masive në për zonat historike, në për zonat, nuk po flasë për zonat historike, vetëm për zonat cilat janë me legjë të shpallura si zona historike. Për mu zonë historike është e gjithë pjesa e Prishtinës zhvillume deri në vitin 1990. Se ajo, ne nuk dim se si kemi jetu dhe nuk kemi pas asë një kompetencë që të shpallim hapsirat caktume në nëmbrojtja ose atë shka në ka... Po, në kuptimin e memorjes njerëzve është komplet një pjesë e qytetit e cila duhet ketë tjetë e mbrojtur prej ndërtimeve të reja, ngritjes densitetit të jashtëzakonshëm. Këto s'kan të bëjnë vetëm me identitetin arkitekturor, këto kan të bëjnë edhe me problemet përditshme. Ne duke shëndru lagjet cilat kanë qenë plotësisht lagjet banimit individual në lagje me banim kolektiv me super koeficientat lartë ndërtimit, ne sot kemi probleme edhe me komunikacionin, edhe me ujësjellësin, edhe me kanalizimin pikrisht për këto probleme. Pse na është dashur në vogël? Nuk është se Prishtina është kaq e kufizuar në kuptimin e territorit dhe të mos ketë mundësi më zgjeru në një drejtim dhe të tregojmë edhe na se çka dimë të bëjmë në arkitekturën bashkëkohore. Po sot se edhe kemi shkëlqyer kur na ka dhënë mundësia me tregu diçka bashkëkohore. Fatkeqësisht deri sot kemi shkëlqyer në thojza për me shkatërruar të kalumën. Aty ku unë e kam thonë disa herë dhe edhe në këtë studio bile kemi thënë që sot ne që po flasim mas 20 vitesh prej luftës fundit, ne nuk e kemi një objekt i cili është ndërtu dhe na përfaqëson densisht këtë periudhë.
Pse të mos ta bëjmë këtë? Prej kujt e kemi pas në atë ndalesë që të mos kemi sot? Ne kemi akoma sot kur flasim për Prishtinën, pika referente i kemi objektet cilat janë ndërtuar vitet 70-ta. Kjo është domethënë se tash nuk guxojmë të shkatërrojmë ato. Ne guxojmë të ndërtojmë tren, jo që guxojmë, po domosdoshmërisht duhet ta ndërtojmë. Është dashur deri sot vetëm të kemi objekte të tilla të cilat na prezantojnë periudhën e mas luftës të fundit. Atë nuk e kemi bë, në anën tjetër çojmë dhe shkatërrojmë atë të cilën na ka identifikuar. Ato janë tonat, ato nuk janë të tujat. Pa marr parasysh në çfarë periudhe ju ndërtu, pa marr parasysh kush ka qenë arkitekt, nuk duhet hy fare, ato për mua janë tema jashtëzakonisht ulta, nëse ne lëshohemi tash e themi kush ka qenë projektues, edhe ka qenë çfarë etnie edhe çfarë religjioni ka taku, domethënë ai është debati i cili është i bibliotekës kombëtare, po ka qenë shqiptar, ka qenë joni, por absolutisht ka e punë, biblioteka diçka që na ndaron, ndoshta po kalojmë pak prej temës tem, tash që po flasim është e hapur akoma ekspozita e modernës Jugoslave është quajtur në New York, në MoMA Gallery. Qendra e artit edhe kulturës. Biblioteka jon është një prej objekteve më të vizituar, sa është i ekspozuar atje, edhe maketi edhe pjesa kanë shkruajt revistat më të mëdha botërore të arkitekturës edhe të kulturës. Edhe ne këtu e dimë edhe bibliotekën sot që mund të lavdërohemi se në çfarë gjendje sot është. E mos them që për çdo ditë ndëgjon fjalë prej X njerëzve pa kur farë kredibiliteti as kulturor, as profesional, se ai qenë ka objekti ma i shumëtut. Në bote nuk e ditë gjërë që është para përgaditje ndoshta të masës për me e bo një ndërhyrja dhe atyre dhe një shkatrem si që kemi përjetu. Me rilindjen, me kuvendin e Kosovës, me plot objekte cilat s'kanë meritu me u ka të ndisë. Edhe një përmisim të vogën që ofse më lejon, nuk isha me thonë që kjo loj arkitekturë është arkitekturë cila identifikon lindjen. Këto janë veprat, pastrat modernizmit vonshëm që e quajmë ne në arkitekturë. Këto i gjejmë në gjithë Evropën, bile dhe në Amerikë, këto janë profesionistët e dinë kur flasë për modernizm, se shka duhet të themë. Këto janë ndikimet pastra të Lekorbizjes, Mis Van der Rohe, të themeluzve, sepse edhe ata që i kanë projektu janë shkollu në për shkolla tila, kanë punu në për zyrat e këtyre matë mëdhajve të arkitekturës kohës. Edhe ne ta shohim edhe i bëjmë këto ndërhyrje të cilat s'kan kurfar kuptimi, pra është përkeqësi. Pra është gabim të quhen se janë objekte të arkitekturës realizmit socialist ose komunizmit, sikur se nuk kanë lidhje këto. Them diçka tash, ndoshta është hapësirë ngushtë këtu me elaboru komplet, po absolutisht shkollat e arkitekturës jugoslave, ku kanë bërë pjesë shkolla e Zagrebit, Beogradit, Ljubljanës, shkolla e Prishtinës gjithashtu ka qenë pjesë e kësaj, edhe pse me një kohë të shkurtër s'është vënë themelu, po kanë qenë në ndikim të pastër të stilit internacional, Bauhausit, të modernizmit, mirëfillt botror. Nuk kanë këto të bëjnë, nuk ka qenë orientimi arkitektëve jugoslav ka Moska. Orientimi arkitektëve jugoslav ka qenë ka këto pika referente për cilat fola. Dhe këto nuk janë gjëra që po i themun. Po ta mirëni edhe botimin që ka dalë tash në MoMA Gallery, shihni që këto i thojnë kritik të më të mëdhaj të arkitekturës botërore sot thojnë që ne arkitekturën moderne e pas kemi mësu me kufi politik. Kur kemi thonë arkitekturë moderne, kemi pas mendjave shte përëndimi. Ne nuk e pas mi eksploru fare pjesën e lindjes, ku pas mi vepra dhe ma të shkëllqyshmet moderne se sa që kemi përëndim. Dhe nuk ka të baja jo fare me atë kontekstin e politik që mund t'i jipët ose që farë dhe qoftë që tjetër. Po edhe nëse jepët a i konotacion politik, a i ka qenë sistemin cilin kemi jetu, kështu që është absurde. Mi gjitha të në emër të renovimit, apo ndo njëherë në emër të modernizmit. Mësë shumë ti arsyeja e kove të fundit, pakten, viteve të fundit të intervenimit në objekte të tila, është në emër të eficiencjës e energjisë. Mund të bëhet, profesor, pa dëmtuar pjesën e jashtë me fasadën, strukturën, arkitekturën e këtyre objekteve? Unë mendoj që këtu, unë e kuptoj se eficienca energjetike është një komponent jashtëzakonisht e rëndësishme, sidomos në krizat ekonomike cilat pat i gjithë globi dhe objektet janë harxhues më të mëdhajt energjisë dhe nënkuptohet që duhet pasur parasysh, po nuk besoj që pikrisht objektet referuset një periudhe caktume, duen me u sakrifiku për me i ullë na humbjet e energjisë. Mendoj se kemi jashtëzakonisht shumë objekte tjera ku ne mund të intervenojmë për të ullë
harxhimin e energjisë nëpër godina e jo të gjejmë pikrisht. Po thua që po bëhet qëllimisht kjo? Unë mendoj që nuk mundem me thonë që bëhet qëllimisht, edhe mund tjetë, do më prej faktit që objektet ma referuse të Prishtinës janë shkatru, do më thonë kjo mund kjetë edhe një qëllim. Po, më shumë mendoj që, ku dion, ekziston një mos, me thonë, rezonim qoftë edhe në qarqet e tona profesionale, tash po këthena, për me i dalë në mbrojtje trashëgimisë arkitekturore në përgjithësi. Është në rastin e fundit, në ndërhyrjen që po bënë, kam qenë edhe pak i angazhuar për të parë, se me qëfar projekt dokumentacioni punohet, si intervenohet në bi objekte tila, të e shef që aty nuk ka as interesimin më të vogël, as të projektusit, as të ati shka ka porosit projektin, për me mbrojt identitetin arkitekturor të objektit. Thjesht, njerës projektojnë bi këto vepra pa bo kur far vlerësimi të vlerave arkitekturore të objektit, i cili edhe këdo që e pytë në Prishtin, e njefë si vlerë arkitekturorat. Kur merë dikush edhe intervenon për në pito, nuk merë parasysh fare vlerat e saj, dhe fillon vizaton si kur me vizatu me një fletë bardhë, me një parcel ku nuk ka egzistu, kur asgja. Rasti fundit që unë lexova në rrjetet sociale, shumë reagime është i menzës e studentve dhe sa për qartësia dhe për shikuesit, unë kam kontaktuar drejtorin Sfishta, ka thonë që nuk dëshiron të flasë për medjat dhe se procesi është stopuar për ta analizuar situatën. Por, i pashë bukur shumë reagime në medje sociale që kundështua një renovim. Për qëfar u reagua, profesor? Tek rasti i menzës unë mund të flasë edhe më konkretisht, sepse momenti që është apliku për të marrë lejë ndërtimore në Komunën e Prishtinës, pikë së pari menza është pjesë e paketit Bankës Botërore për eficiencë energjetike, cila ka në disa projekte për të renovu, qofse mund të qymë e këtë renovim. Pjesë e kësajin është edhe menza. Dhe ata kanë apliku për lejë ndërtimore, Komuna Prishtinës të e pa rëndësin, dhe kjo është për të armirë, që e kanë kuptu rëndësin e disa objekteve, ka formu një komision t'jashtëm për t'a vlerësu mënyrën e intervenimit. Në atë komision t'jashtëm, jemi t'a angazhëmun, profesor Kujtimi, Kujtimi Elezi, edhe ekspertja e kësaj e revitalizimit, Gjejlane Hoxha, dhe ne kemi bën një raport, kjo gjithë ka ndodhë dikun në fund qërshorit, jemi dikun fillim të korrikut, kemi dorëzu raportin, ku në njërë detalje kemi gjithë mund të e pa projekt dokumentacioni mbi bazën e cilës ata kanë kërku leje, kemi dhënë një raport, të themi teknik, se qka duhet marë parasysh për të paraset bëhet ndërhyrjan të. Fatkecisht, ne jetojmë Prishtinë dhe nuk mund të mos shesh gjëra se si ndodhen, kemi pasë atje janë vendos skelet, ka fillu punime, dhe unë kam mendu që Komuna Prishtinës nuk e pas ka pa të udhës me marë parasysh raportin tonë edhe i ka lëshu lejë ndërtimore. Pasaj mora vesh në kontakt me personin i cili kemi punu bashkë, tha që jo, ne nuk kemi lëshu lejë ndërtimore, po është fillu puna. Në atë moment me siguri ka intervenu dhe inspekcioni, nuk kam një ori aty, po shofë që është stopu puna dhe është bërë mirë që është stopu puna. Ne nuk jemi për të mos ndërhyjë edhe tek menza, se edhe menza ka nevoj për të ngritë komoditeti jetësor i studentat aty brenda. Po në vetëm atë shka kemi bërë edhe në raport, raport është disa faqës, në kam edhe këtu me vete, vetëm se kemi të reguar se cila është mënyra që duhet intervenu për të mos humbë identitetin arkitekturor edhe identitetin historik të menzës. Duhet të them edhe një gjithë, cilën gjithashtu e kemi thënë shumëherë, nuk është më rëndësi në objektet vetëm vlerat arkitekturore. Shpesh janë shumë të rëndësishme dhe vlerat historike një objekti. Menza ka vlerë historike. Menz kanë fillu demonstratat e studentave në 80-at. Menz është njësë si kurse nuk për i pëlqen ushqimi, a ka qenë kauza krejt diku tjetër. Me menzën ka lidhje gjdo student i viteve 80-a, dhe unë e kam vrejt reagimi ma i madhë shpikrisht e atyre studentave,
cilë nuk duan që t'i shpërfityrohet hapsirat në cilën ata kanë pas një përjetim shumë individual. Mund t'jeta një përjetim që dikujt tjetër mund mos t'i qoj pesh fare, po ai që e ka përjetuar është i rëndësishëm. Dhe nuk kemi të drejt as unë, as ti, as drejtori Sodi Menzës, as Banka Botërore mja shly dikujt kalumën e vetë. Dhe këtu mund t'a përmendim lirisht të mbëltorin Elida. Unë shpesh... Pra, sektori privat e ka ruajtur atë që... Unë nuk po du me... është përkeqarje dhe kjo që shumë ma mirë rezonojnë për mbrojtjen e publikës sektori privat, se sa që rezonon sektori publik. Këtë duhet të them edhe pa ezitim fare, duke i përfshi edhe mediat. Shumë ma senzitive për pjesën publike, sidomos të arkitekturës, jonë mediat private, ato nuk po e them se jam këtë televizion, po e them për shkak se është e vërtet, se sa mediat publike, cilat e kam për obligim me mbrojt hapsirën publike. Edhe puna e ambulatorës është pikrisht dhe mu më vjen shumë mirë, bile shpesh, kur shkoj të ta, e shkoj shpesh, edhe gjithmonë kam një simpati të veçantë, edhe ndaj atyre njerëzve që kanë arrit me kuptu një vlerë që është private e tyre, po që ja kanë dhonë mundësin me shiju e gjithë Prishtina. Edhe me undi, unë jam i fundit viteve 70-a, po... Fatkeqësisht, Prishtina është i vetmi vend prej hapsirave ambulatore, restorane, ku dihet e cila është ruajtur në plotësi. I vetmi, gjithë kjo Prishtinë, unë nuk di, në qoftë se dini më thoni, një kafe tjetër, një ambulatore tjetër, e cila është ruajt prej fillimit, prej kur është themelu, deri sot me gjendjen e njëjtë. Dhe kjo ka rëndësi ato që përmendëm më herët, faktin që njerëzit e mësuar të shohin diçka, dhe unë ka rastisur të takoj me kolegë më të moshuar se unë, që shkojnë prapë njëjtin vend për të pi një kafe, se ju kujton komplet një epokë të tërë. Por, jo vetëm këto që ka u përmendën, objekti i rilindjes, po kështu ka ndryshuar, ka ca, e dim sa ka ndryshuar, 100%. Edhe hoteli Grand, po kështu. Profesor, apo bëhen këto me qëllim, apo bëhen nga gabimi, apo bëhet nga shumë thjesht ignoranca, le ta themi me një fjalë, në këtë aspekt? Mendoj që këtu ka shumë komponente. E para është që shpesh bëhen investime sa për të qenë investime, sa për të qarkullu mjetë edhe për mesatë me mjetë, mas andaj është bërë më kjo monotone të flasin për korupcione, për gjera tila. Shpesh, fatkecisht, shkojnë peng edhe të këtyre parloj investimeve, objekte të rëndësishme të arkitekturës cilës do periud, po kove të fundit unë kam një fije optimizmi se të pakten reagimi qytetar ka fillu në ubo maj madhë. Dërsa rilindja kërë është shpërfitiru totalisht, nuk ka pas pëthuj se kur fa reagimi. E që është dasht këtë edhe më të malë se për të tjera, se rilindja për post tjera të harrojmë thash blerën arkitekturore, ka pas blerën historike, ka qenë burimi i fjales Shqipe në Shqikoslavi. Edhe të tash të qorë, tash katrash ato, edhe pa kur farë. Sot nuk po ndodhë një gjatë tjilë. Sot, rasti i Menzës, kemi edhe disa raste më herët edhe me fakultetin teknik, kur është bo fatkeqësisht në emër të eficiencës edhaj, edhe sot e dim se si duket ai. Nuk është se shkëlqen edhe në kuptimin e performansës energetike edhe në qofë se shkojmë si vjetë dimrit atje. Nuk ka kaluar për reagime. Dhe kjo është hapi i parë ndoshta për ti stopu shpërfityrimet e më të tjeshme cilat mund të ndodhen. Vjen mirë që reagimet nuk vinë vetëm për arkitekve, po kove të fundit një sensibilitet jashtëzakonisht mirë kanë fillu të kenë edhe qytetarët, edhe shoqata tjera që meren me trashëgimi, edhe është mënyra e vetme me i ndalu për aqë sa kemi. E mira do të kishë qenë, po të kishë qenë të regullume me ligje. Me ligje, me regullore, me tjenë pjesën, tjenë të mbrojtuna nga institutit trashëgimisë e tjere tjere, po me sa duket ajo kohë do të zgjasë edhe pak, dërsa të vinë për edhe përshkak dështat fundeve dhe përshkak gjithë shkafit,
Po, në momentin kur nuk funksionojnë ligjet, nuk do me thonë që ne, qytetarët e thjeshtë, profesionistat e fushës, të rrim duar kryq dhe të lamqë. Se do shta momentin që ne mund të jemi financiarisht mirë për të mbrojt me ligjë, ato nuk do t'jenë ma. Sot nuk mund të mbrojsh me ligjë palatin e shtypit, se i ka marë fund. A e dim se si duket edhe nuk njëjtën rrugë është duke shku. Hoteli Grand, për Hoteli Grand kam shkruajt një artikull edhe ma herët. Hoteli Grand është portar të keq në disa dimensione, do më thonë. Ai është shumë më të shtrejta janë fasada ekzistuese, mermeri kuq, graniti, se sa pjesa në cilën themi se është rinovu që janë këto farë allukobondi kameleon. Më thonë edhe në kuptimin e cilësis materialeve ne shkojmë mbrapa. Hajde po e sakrifikojmë të kalume se s'po vlenë cilësia materialeve dhe të sot po e sjellë minisi. Ne bëjmë dhomat e Hotelit Grand, organizimi, qarkullimi, holin brendshëm, sasia bolshme e qarkullimit vertikal, ashensorët e bolshme e kudin. Asë një hotel i ndërtum mas luftës nuk e ka të njëtin kvalitet. Ajë është hotel në cilin nuk përdoret, këta tjertë punojnë. Më thonë, edhe në kuptimin e termave biznesor, Hotel Grand është super lokacion. Më thonë, krejta mundësit i ka për me qenë edhe ekonomikisht, jashtë zakonisht mirë, ne shkojmë edhe bëjmë një për rinovojmë, njës për rinovojmë, njës për privatizojmë, njës për privatizojmë edhe katandisim me një objekt braktisë në cilin në gjansi filmat horror më ka ra dhe me ufut me i pa hapsira cilat janë braktisë, më është vërtet për keqarë. Kush është vepra fundi-fundit e një prej arkitektave tonë matë mirë që kemi pas modernizmet, është vepra e profesor Bashkim Fehmiut, është diçka që ndoshta edhe po mos shkëlqejnë kuptimin arkitektonik vetëm për hirë trashëgimisë ti që e ka dhënë me punën me studentat, me punën tek anti-urbanizmit ne duhet të mbrojmë, ne sillemi ashtu si që dim gjithësësi e misjelë, si duket ai sot. Si duket, profesor, kjo tem nuk do të përfundoj me kaq në këtë emision, por po uroj që herën e radhës kur flasim për diçka të ngjashme, uroj të mos jetë njëjtë dhe uroj që të mos jetë pas reagimeve qytetare, por për të folur në përgjithësi çfarë mund të rregullohet. Për sot falenderoj shumë, pa tjetër që ishte vetëm për të biseduar, për të vënë edhe një herë në patë çfarë ka ndodhur dhe po vazhdon të ndodhë në vend. Falenderit juve për hapsirën që jepni përgjithsisht kësaj teme, e cila ka nevojë të flitet edhe të njihen njerëzit edhe publiku me vlerat e arkitekturës. Faleminderit shumë, profesor. Mishë ndërruar, pra, kjo është aja qëfar në gjithë në Kosovë, në bisedë private, ndoshta se cili do thoshtë se nuk do të dëshironte, po ndo njëherë nuk kanë mendim njerëzit, apo tjesht i lënë gjerat për të ndodhur. Herë në emër të modernizmit, herë në emër të renovimit, por a duhet as duhet, duhet vendosë shoqëria në mënyrën e vetë demokratike, apo jo, dhe gjithësësi duke u bazuar në rekomandime serioze të profesionistëve.